Ai të përbënjë. Konfirmuar heqjen e tatim fitimit dhe të vëshës për bizneset e vogla nga janari vitit të ardhshëm. Keni bërë një përllogaritje cili do të jetë impakti për arkën e shtetit dhe një pyetje të dytë lidhur me garancinë sovrane. Ka mbaruar afati për atë të parë dhe të dytë, por efektet e pandemisë dijon të jenë ende prezente, por shikoni mundësinë për një garanci të tretë sovrane? Faleminderit. Garancitë sovrane po funksionojnë më së miri. Kjo është gjëja e parë, po funksionon më së miri. Së dyti, efektet e zgjatja e pandemia mund zgjasi, nuk e di, askush se di, por sot askush nuk është i penguar të punoj, askush nuk është i penguar të zhvilloj aktivitetin e ti edhe të gjej rrugët e ti për të bërë më të mirën. Është shumë e rëndësishme që sot të gjithë kujdesen që të mos detyrohemi të kthehemi larqoft në shtëpi për çfarë do kohë, sepse edhe një javë do të ishte shkatruse për ne. Dhe përsa i përket biznesit vogël, kjo është diçka që është ligjëruar tani më, nuk pret këtë që po bëjmë tani. E kemi ligjëruar në korrik dhe efekti në buxhet është i konsiderueshëm, por ne besojmë shumë fort që efekti në punësim dhe në ekonominë familjare do të jetë edhe më i konsiderueshëm, kështu që shteti merr përsipër atë shtrëngimin e vetë në buxhet dhe biznesi vogël merë një hovë më shumë në punën e vetë. Ministria mund të thot më shumë, por është afro 20 milion dolar, afro 20 milion dolar, mund të varjoj, po është afro 20 milion dolar.